si do përgjitha palet? Që do thotë, në veri luftuan në të inkuadruar në ushtrinë austro-hungareze. Trupat konfederushme? Absolutisht, pa fund. Bëhet fjalë për mira. Mira shqiptarë kanë luftuar luftë të parë botërore, po. Në veri për austro-hungarezët? Për austro-hungarezët dhe në jug për italo-francezët. Dhe edhe këtu me uniforma shqiptare dhe ishin pjesë dhe në shumë raste edhe janë përballur me njëra me njëri tjetrin. Ndërkohë kishte një përfaqësues të qeverisë shqiptare, jo. Të mos harroj një gjë, në shumicën e këtyre